edhe pse ti dukesh si mi pos vllaznic, është e vërteta. Jo mi pos, mi pos djem. Duket që po të mbojnë shumë mirë. Po, po. Shumë falënderit. Shumë falënderit pitinesh. Qysh është raporti tash kallëzo me djem në aspektin e përgjithshëm, kështu jo vetëm në surpriza. Më thon drejtën, ky malli është pak më orator, është pak më e kemë në biznesin ton që punojmë edhe ai pak e menaxhon atë, mos ta bëjni reklam kështu, e menaxhon. Nuk ka problem, s'ka problem. Foli është. Disa më thon për ne punojmë sa dorsmë edhe ky e menaxhon tash ky si DJ ka punuar si në fillim si i vogël kërkacën. Mirë po tash ideja tina kështë që të shkojnë në Francë, të që ka shku në Francë, me të dhe të jemë të knatë, po sidomos edhe me brendën. Pa diskutim që po, është vojza vetë me shpisë. Po Bartë, që ka të boni me shku në Francë? Pse vendose me shku në Francë? Që është e vërteta ekonomikisht, keni qëndru mirë, nuk është që ka qenë arsua kjo? Nuk kanë arsua për ekonomikisht, por deshta vetë me provu si eksperiencë e rej, me këshyrë, se qësa po moj abdin me bo diçka vetë, se njëri, kur t'i kotë gatshme, sa dhe pak së në tojza nuk jadin shumë vlerën, kur t'ja njës pizzeros, e dhe që atërë ma mirë, janë një senët i, më thoni, definion ma mirë, i shem andrësh. E për atë arsujë, këm posë shef që me posë vese, sa mëj me bo, diçka që mëj me arritë. Po që sot bo një Franca për veti, sot për t'pëlqen jetë anë Francë, duke që se për 3 vjetë besoj e adaptu plëtsesht? Po, po, me Franca mi afronë shumë gjona, për shamëll që nashti këtu, nuk u mujtë mi bo, mi afronë për shamëll që, më thonë, punësimin, ororin e duhur, dhe më thonë shumë icën e sena dhe ki këtë me plan program. Valla, Brendon, po duke parhuhet pak për juve. Ororin që pe vërmen, nuk o kam punë mirë. Nuk e dihë, është bashkë qëllimi i borë dhe që atë dishtë me thonë sa për e kuptojon, edhe sa erë që flasim është në princip në punë, me respektu ororin, me respektu puna, me respektu familja, me respektu gjithë shka në ororë, në kohën, pushimin, pushem, edhe mas nej, me thonë drejtën këto në Kosovë, pak edhe mungojnë këto sene, kë na jemi me biznis vete, kemi punëtore dhe kemi, po, dësaj që në tarë dhe në shkujnë sene të përmisujnë edhe vime, përmisujnë sa ma shumë. Në rëndësi është që jemi mirë, ta është jemi venin tonë edhe, po flasim që. Po të që shpjavë më pa DJ-të është? Po në me thonë të rritë këtu, këmë përëndimi jam i pori, se unë jam mirë ma shumë me organizimin edhe në kuzhinë mrena, kur ku morë me po DJ, u konë shumë interesantë, se unë e sahere ja këmë bënë përgjësim borë dhe të këmë thonë, a që shumë blatë, nërë kemi lëshu që të konë kemi bënë, këtu paka shumë e sikur një emision që e bënë, dhe ndosë ma kanë gjithë është emision në veti. Po po, krejtë puna e tjetërë të shumë e letë. Organizem, po thashtë është pak më ndryshe. Po prapë se prapë jam shumë i knasht, jam shumë i knasht edhe me bordhen, me brendën, me familje, dhe zdo suksesi dhe të kumit. Po që është e vërdita babaj në këtë rast do të reakeja u ka dhonë shprejnë e punës, prej informacioneve që unë i kam, ti pavarësisht që i ke pas fmitu, i ke pagu me rokë për punën që e kam. Po, është e vërdita. I ke angazhu kështu 100%. Qysh ka qenë kjo? Pas njerë se kemi meritu rogën, gjithë mund ka deshma shumë falë që ndë.